Familja Sheha nga qyteti Fierit denoncon në Ora News padrejtësitë që janë bërë nga gjyqësori për banesën e bler ligjërisht nga shteti në vitin 1967, të cilën nuk e kanë më sot. Kalvari i vuajtjeve nisi në 1993 nga Komisioni i Kthimit të Pronave. Kryefamiljari Albert Sheha i tregon se si të njëjtët gjyqtar kanë gjykuar të njëjtën çështje në periudha të ndryshme kohore, duke marrë dy vendime të ndryshme në gjykatën e apelit në Vlorë, duke i dhënë të drejtë të dy apalëve. Mirë ky popull që ka hall me këtë drejtë. Drejtësi, 20 vjet një kalvar i madh gjyqesh. Megjithatë, në 2005 vendimi i formës prerë me Merexha vendosi mua më dha shpinë kurse ish gjoja pronarit i dha trullin. Por unë në këtë shpinë e ish pronarve e kam të blerë, nuk e kam të vjedhur. Babaj e ka të blerë shpinë, mua më kanë kthyer në këtë shtëpi nga blerës, më kanë kthyer Qeraxhi. Ish drejtori i antibanesave Osman në rrethi, më ka kthyer nga blerës, më ka kthyer Qeraxhi. 7 pjestarët e familjes Sheha janë nxjerrë nga banesa nga përmbarimi i Fierit me vendimin e gjykatës së apelit në 2013-ën, fakt të cilin e denoncon Shehaj, duke qenë se çështja është ende në proces gjyqësor në gjykatën e lartë mes entit të banesave të Tiranës dhe ish drejtuesit të mëparshëm të entit të banesave të Fierit për ndryshimin e statusit të familjes Shehaj nga pronar të pronës në të pastre. Nuk ka shans të kthejë njerëj vendimin e gjykatës formës prerë. Prandaj mos bëj gaf se do përfundosh keq me mua. Dhe kështu ndodhi. Osman Redhi ka dhënë vërtetim ish pronarit që të vazhdoi me entin banesën të vazhdoi gjyq. Ktu ish pronari nuk e fitoj dot sepse ky Skënder Damini dha një vendim të drejtë. Përsëri vazhdoj në gjyq në apel në Vlorë, po me të njëjtën gjyqtar, me të njëjtën padi Andi Civici so kongresi. Më kanë borxh jetën e fëmijëve. Objekti i konfliktit mes familjes Shehaj dhe ish pronarëve Troka është një ndërtesë në lagjën 15 tetori në Fier, të cilën familja Shehaj e ka bler nga shteti për 250.000 lekë.